Open your eyes, open your mind. We are the Wings. Wings, if your hand is holding mine, we can fly to space and time, and together we'll be surefire winners. Wings, with a smile you can enchant, you light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Open your eyes, open your mind. We are the Wings. It's a magic night, the sky is all blazing. New adventures are calling for us. Join the Wings, we can ride it out, no time for hesitating. Bring color to the world with your imagination. Wings, love forever and ever. Wings, if your hand is holding mine, we can fly to space and time, and together we'll be surefire winners. Wings, with a smile you can enchant, you light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Wings, you magical wings. Among the stars you are wings. A mystical light of fire under the silent wings. Në episodin e kaluar, zanat u regjistrua në kullën e reve për t'i ndihmuar të mbronin pjesën e fundit të kodeksit. Wingsat s'ran dakord dhe u ndan. Tekna gjeti vendodhin e kodeksit, por Icy e ngriu dhe mori informacionin. Tani kodeksi është në duart e Trixave. Sa shumë magji shtrigash. Kemi ardhur shumë vonë? Çfarë është duke ndodhur kështu? Urime Trixa. Sa po zbuluat magjin time personale. A nuk është kjo kasaforta e kodeksit? Ndoshta e llogarita keq. Zakonisht vi këtu për t'u qetësuar, por sot kam ardhur t'ju pres juve. Mendoj se kemi frikë nga ju? Doni që të luftojmë? Do të luftoni me ne të gjitha. Errësira plot. Reze drite! Ato u larguan. Harroje fare. Duhet të ndihmojmë Blumin. Mirë, qetësou. Ja këtu. Grifin përdori një magji për të shëruar verbimin tënd. Ndihem shumë keq. E po të shërbej si mësim që i përballove vetë me Trixat. Të lumë, Stella. Kritikoje sa po të vi. Jo, Stella ka të drejtë, unë nuk duhet të kisha shkuar e vetme. Po, jeto dhe mëso. S'ka gjë, mos u shqetëso për këtë. Është i gjithë fa im. Nëse s'do t'ishte për mua, kjo nuk do të kishte ndodhur. E po, shpresoj që të kesh nxjerr mësime. Prandaj ju s'do më shikoni kur të dalë vesme. Stella! Më falni. Urrej këtë gjë. Si mund të tregoj kaq patetike Grifin dhe të bashkoj me zanat? Nuk do mund ta gjem kodeksin nëse ato po e ruajnë. S'mund të përballemi me Grifinin dhe me zanat një herë. Se jo, duhet ta kishim provuar. Jo, nuk ka kuptim. Ne i mundëm me lehtësi Blumin dhe të tjerat. Ashtu është. Po pse nuk ishin bashkë Wingsat? Nuk jam shumë e sigurt, por nëse vazhdojnë kështu do t'i rregullojmë njëra pas tjetrës. Musa, zgjuarje? E po gëzohem që fola me ty. Mirëmëngjesi. Shpresoj që të gjithë të ndjehen më mirë sot. Kam ty net pa gjumë. Mirë, tani dëgjoni me kujdes.
Kam zbuluar si veprojnë triksat. Ato ndihmohen nga vetë kulla e reve. Ashtu është. Kulla e reve është e gjatë. Po si arrin ta kontrollojnë? Ka një magji. Sidoqoftë, ato nuk kalojnë dot përmes mureve pa e kuptuar unë. Ndoshta e kanë rritur forcën e magjisë me fuqinë që morën nga Terri. Po, dhe unë në këtë përfundim arrita. Prit, mos the gjë që triksat mund të kalojnë përmes mureve? Kjo do të thotë se ato mund të shfaqen kudo. Çdo gjë do shkojë në rregull, Lucy. Në mënyrë që të arrini ti gjurmoni, unë kam bërë këto monedat prej rubini. Oh, sa të bukura. Monedat do ndriçojnë nëse përdoret një magji për të kontrolluar kullën në zonën tuaj. Pra mjafton të ndahemi dhe të gjurmojmë triksat me këto moneda? Po si do të komunikojmë me njëra tjetrën? Zonja Griffin na duhet një mënyrë për të komunikuar me njëra tjetrën. Shumë e thjeshtë. Nëse triksat janë në gjendje ta bëjnë kullën e reve të punoj për to, edhe ju mundeni. Thras! Pra mjafton ti flasësh kësaj gjë së çuditshme? Po, dhe shoqet tuaja do mund t'ju dëgjojnë. Sa të sjellshme që janë. Këto zana po ndahen? Le të sigurohemi që do rinë të ndara. Leila, mendon se kemi humbur rrugën? Nuk mendoj se kulla e reve duhet të ketë këtë pamje. Triksat i kontrollojnë gjërat këtij rrotull, prandaj Ti nuk mendon se ato janë këtu pranë, apo jo? Mos u shqetëso. E mbaj këtë për të panjorit që mund të vinë. Disa me marrë tyre vinatë. Moneda. po çfarë po ndodh? Po trembeni shumë sot. Leila, nuk e prisja të reagoje kështu me këtë karakter që ke. Po, nuk e di pse, por sot ndjehem paksa nervoze. Përpiqu të qetësohesh. Nëse shikon gjë, kontakto me të tjerat. Unë po shkoj t'i kontrolloj. Shpresoj që të shkojnë të kontrollojnë Stelën. Ajo mund të trembet. Këtu ka qenë Stormi, e njoh mungesën e saj të stilit. Me që jemi tek stili ai xhami i thyer më kujton të minat në koleksionin e mëndafsh të dimrit. Ky lloj kërkimi është pak i ngadalë, duhet të ketë një mënyrë tjetër. Mos më shikoni mua. Me sa duket Zana dhe logjika nuk përzihet. Tek na askush nuk po ta vë fajin ty. Mos po të fajsojnë ty, ha? Shiko, ndoshta mund të përdorim një magji teknike. Në fund të fundit ato na kanë ndihmuar gjithmonë. Tani që e përmende, di unë diçka që mund të na ndihmoj. Prit të futem në rrjet. Ha? Çfarë ishte ajo? Blum, prit. Na? Nuk dua ta kaloj prap në akull pjesën tjetër të ditës. Mos u shqetëso, nuk do të largohem nga ty. Zonja Griffin, ku jeni duke shkuar? Për të medituar. Duhet të marrë kontrollin e plot të kullës së reve. Mos më thuaj që ti i nise zanat jashtë që triksat të kenë me se të merren. S'do t'i vja kur në rrezik pa që nevoja zanat. Atëherë pse i ndave? Çdo çift që ke formuar nuk përputhet si duhet. Kjo do të forcoj lidhjen e tyre, ose do ta shkatërroj. Në një mënyrë ose në një tjetër ato do të mësojnë diçka. Lucia, je mirë? Po, mos u shqetëso për mua. Nëse është kështu, të vazhdojmë atëherë. Vetëm se nëse jemi në telashe dhe ti kërkon ndihmën e Winksave, mua nuk më ngelet hatri. Sigurisht, s'ka problem. Zonja Griffin, Keni ardhur përsëri të na kontrolloni? kjo po zgjat shumë. Kur të mbarojë gjithë kjo, fuqia e monedës rubinit do të rritet jashtë mase. Do arrim t'i dallojmë triksat nga distanca? Nga çdo vend i kullës, sidoqoftë, rubini nuk do të funksionojë, po nuk e mbarova magjin. Po tani nuk kemi sistem paralajmërimi? Sipas statistikave, s'ka të ngjarë që triksat të dalin tani. Mrekulli. Nëse triksat po lëvizin, do t'i humbasim po të lëvizim edhe ne. Po pse duhet të vinin këtu kur ka gjitha të vende në këtë shkollë? Për një kafe, për shembull, dëgjoj Muza. Unë mendoj se duhet të rrim këtu mirë dhe me që e kam unë në dorë këtë monedën, e vendos unë. Pastaj këtu ka dhe karrike. E pas ke humbur fare. Ne jemi në mes të një krize serioze dhe ti do të rish vetëm Dhe me çfarë ulur po na aty? bën me saktësi ky nxitimi yt? Më
mënyra ime për t'i zgjidhur gjërat është po aq e mirë sa e të tjera. Po sikur triksat të sulmonin tani. Unë do isha e çlodhur dhe gati për luftë. Po, ashtu është. Ndoshta nuk do ta vije fare re. Dije se ku shkoi Zingu? Ato po dalin nga muret. Oh jo, vërtet? Po ku? Endelo, po Mizi po pres që ato të bëjnë diçka, pastaj u rregullojmë ne. Leila, ç'mendon se duhet të bëjmë tani? A nuk duhet të ishim diku këtu, Mirta dhe Lucy? Po, kështu më duket. Atëherë le të komunikojmë me ato. Ndoshta mund të takohemi për pak kohë. Mirë. Thëras, Mirta, Lucy, më dëgjoni? Marje, Mirta! Asgjë. Mendon se kanë ikur? Mbarova. Ky është lajmi, ja dole mirë tek na. Tani I gjeta. Ato ndodhen brenda rrezës. A mund të jesh më sakt? Triksat janë në kafene. Ato kanë bllokuar 2 zana. Oh jo! Thëra Stelën! Stela Muza, përgjigju në ju lutem! Stela Muza, jo! Duhet ta kisha dekoruar unë këtë ambient. Diçka në këtë dhomë më kujton shtëpinë. Në fakt është shumë e thjeshtë të pastrosh shtëpinë kur përdor kullën e reve si armë. Se të ndalojmë këtu, e nisëm këtë punë, ta bitisim. Pa. Triksat ikën. Shpejt, të kontaktojmë Blumin. Ajo do na nxjerr nga telashet. Në asnjë mënyrë. Nëse Blumi vjen këtu të na ndihmojë, do të bjerë në kurth të triksave. S'duhet ta lejojmë. Po, por unë nuk dua ta kaloj ditën në këtë mënyrë. Do ta gjejmë një mënyrë të çlirohemi. Duhet ta gjejmë. Leila, çfarë do bëjmë në lidhje me Mirtën dhe Lucin? Duhet të takohemi menjëherë me Blumin. Sigurisht. Kjo është ide e mirë. Monedha. Çfarë ka? Oh, s'ka gjë. Duhet të ketë qenë një alarm fals. Sidoqoftë, do provoj magjinë e Grifinës. Unë po kontrolloj Florën dhe Leilën për të parë nëse janë mirë. Thëras Florën! Thëras, Blum, I ke humbur lidhjet me Mirtën. Edhe Stella dhe Muza nuk më përgjigjen. Duhet të takohemi. E janë te klasa e Grifinit. Kemi gjetur një mënyrë për të gjurmuar triksat. Blum, me që po flasim për triksat, mendoj se po shoh diçka në kristal. Çfarë? Në rregull, e kuptoj, nuk është për të qeshur. Vazhdoni të veproni. Hajde të ikim. Çfarë ndodhi? Janë triksat, duhet të na ndihmoni. Po çfarë ndodhi me të tjerat? Janë kapur të gjitha, rënë në kurthin e mureve të kullës së reve. Ato na kapën pa pritur. Triksat kanë ndryshuar taktikën e tyre. Duan të na fshin. Pastaj do marrin kodeksin pa luftuar fare me neve. Çfarë do të thuash me kodeks? Lëre fare. Çfarë do thuash me do na fshin? Harroj fare që I ke dëgjuar këto fjalë. E dia, nuk duhet t'i kishim mbajtur shpresat tek magjia teknike. Ju dhan të gjithë kohën që donim. Hey, ishte ideja jote, apo harrove? A ka ndonjë mënyrë që të shpëtojmë të gjitha tani? Thuaj se kam rifituar kontrollin e plotë të kullës së reve, më duhet edhe pak kohë. Mos u shqetëso, ne jemi të gjitha të sigurta këtu. Prej këtej mund t'i ruajmë edhe triksat me magjinë e Teknës. Çfarë magjie? Tekna, monitori im. Çfarë është ajo? Harroj lodrat. Përpiquni të përdorni syt. Forca tani, dorëzohuni, nuk keni asnjë mundësi. I dim rrezikët, faleminderit. Por unë e di se Wingsat janë më të fuqishme. Je gati, Blum? Transformimi I Wingsave magjik. Wings.
Nuk mendon se Trixat kanë gjetur Blumin dhe tek... Jo, Blumi ka një monedhë rubini. Ajo do ta dinte nëse dikush do të vinte në festën e tyre. Çfarë ishte ajo? Jam e shqetësuar. Po, duhet të shkojmë ta kontrollojmë. Dyshoj se mund të ndihmoj. Në rregull, atëherë po shkoj unë. Je sigur që nuk do të vish? Po vi, Blu. Po vi dhe djali do vi me mua. Zingi, çfarë jemi duke bërë? Zingu ka të drejtë. Po, duhet të ndihmojmë Blumin. Tekna, si e ke këmbën? Mos u shqetëso për mua. Unë do të mbështes. Ne të treja kundër Blumit, pa bëhet pajate. Është e jotja nëse do. Ne do jemi nga ana jota. Mirë, do t'jetë qef. O, ashtu? Vala nxehtë! Stuhia perfekte. Si doni flatrat vajzat të skuqura apo të djegura? Tekna, vrapo! Ndoshta mund të arrish tek të tjerat. Propulsioni i tyre ka një raport më të madh rrotullimi. Çfarë po thua, Tekna? Janë më të shpejta se sa ne. Ashtu është, Blum. Këtë herë do mbarojmë atë që fillua, me qartë? Blum, mundohu t'i shmangësh edhe pak. Po përpiqem. Stuhie për sosur. Nuk ka vend për të shmangur sulmin. Çfarë është kjo? Duhet të ndalojmë. Griffin! Ato ikën. Sikur t'u kishim dhënë këmbëve më shumë, nuk do t'ishim vonuar kaq. Qetësoni, vajza, jemi mirë. Griffin mori kontrollin e kullës në minutën e fundit. Tani mbaroj. Asgjë s'po ndodh. Griffin, ajo do të paguaj për këtë. Duhet ketë ndonjë magji që nëse dim. Tani s'do mund ta kontrollojmë kullën. Ti flet gjithnjë për kontrollin. Çfarë ndodhi me kaosi sipas mënyrës së vjetër? Stormi ka të drejtë. Nëse s'mund ta kontrollojmë ne kullën, askush nuk do ta bëj. Liberato! Mirë jeni? Stella, Muza, a jeni mirë? Unë po shkoj të çliroj shtrigat. Ju zana bëni mirë të qëndroni së bashku. Po tani, mund të betohem se sot në mëngjes pash një derë këtu. Kjo është dera jote? Çfarë po ndodh kështu? Kulla po çmendet. Vajza, duhet të dalim prej këtej. Mrekulli, ja dolëm ban. Griffin tani s'ka më fuqi, po si do t'ja bëjmë për të gjetur kodeksin? Kjo është e thjeshtë. Se nuk e mbuloj akulli atë shigjetën. Duhet të jetë kodeksi. Mirë, shkojmë ta shikojmë. Qëndroni bashkë, jeni. Shpëtuam për pak. A ka ndonjëra ide? E po, mësueset thanë se shigjetat ishin si deg. Dhe pemat i bëjnë lart frutat e tyre që t'i ruajnë nga grabiqarët. Nuk e kam idenë se për çfarë po flet. Kodeksi është fruti. Triksa duhet ta dinë se ku ndodhet. Bëjmë mirë të nxitojmë. Më duket sikur dikush na ka lënë një dhuratë të bukur këtu. Çfarë po presim? Ta hapim. Kush guxon të na ndalojë neve? Unë jam Discorda, Pixi kullës së reve. Largoni. Prisni, lëreni të qetë Pixin. Vajza, triksat janë shumë të forta për ne. Duhet të përdorim magjinë e bashkuar. Të gjitha bashk? Stella, nuk kemi kohë të zihemi për këto tani, dakord? Forza Wings! Në asnjë mënyrë, ne nuk mund t'i lejojmë ta përfundojnë magjinë. Ne s'mund të lejojmë të merreni me to. Po tani çfarë po ndodh? Gati? Mirë, leti përzëm ato të trija nga kulla. Leti marrim të burgosura. Ndoshta njëra nga ne duhet të rrinë në mbrojtje. Oh jo, çfarë duhet të bëjmë? Kjo
Kjo ishte vajza, tani ose kur. Forca, konvergjencë! Magjia e zanave nuk mund të na bëj dot gjë. Nuk e di, kjo magji duket shumë e fuqishme. Vajza, diçka nuk shkon. Ndihem çuditshëm. Më duket sikur po humbas kontrollin. Arritëm gjë ta vendosnim çfarë do të bënte kjo magjia? O jo, nuk po funksionon. Dhe triksat po sundojnë përsëri. Winxat humbën, ato po largohen. Habitem si mund të ecim pas atij transformimi të zjarrshëm. Po, por tani Teri është më i fuqishëm se kur. Është një ditë e trishtuar për të gjithë ne. Në episodin tjetër të klubit të Wingsave, zanat e gjejnë veten përballë një armiku të ri. Është vetë Blumi në kontrollin e Lordit Darkar. Ajo do të sulmojë arkivin magjik dhe do të jenë Wingsat dhe Pixit që do të bëjnë përballjen e fundit me Blumin për mbrojtjen e arkivit.